Rikthehemi sërish në studio me Edvin, Elonën dhe Ilmaren. Ishte një gjetë, ha? Ju shkojnë shumë këto zbukurimet. Po pra. Ti Elona që nga më e bukur, domethënë që nga pas ke zgjedhur kapuçin më të bukur, më sakt. Po, madje un jam shumë e sigurt që baba gjysh i vitit 3 deri në fund ka për ta ndruar drerin e vet preferuar. Do të thonë një deri. Do të marrë ty mi. Shumë bukur, shumë bukur. Mister edhe dinë që na isit ju kemi. Hashtera e fundit, ky do të jetë slogani i politikës së sotme. Mos e kujto se që kur erdhëm ishim Bo, baroj. Po themi gjithkohë si u bëm kështu e si u bëm ashtu. Megjithatë, ka përshtypjen që gjithë kjo eksperiencë, ashtu si kundër diskutuam dhe me të konkurrentët e parë, ju ka vlerëtur, kam përshtypjen shumë. E para për të rënë nga peshat e dyta për të fituar një kulturë sportive, të jetës shëndetshme, apo jo, Elona? Shumë. Shumë madje dhe po dëgjoj me vëmendje Matinën, që tani është pjesa më e vështirë, kështu që du të kalojmë me sukses sonte natën e vitit të ri të Avolinës. Ne pastaj të marrim iniciativa të cilat besoj se janë akoma dhe më të rëndësishme se gjithë kjo rrugë që morëm. Domethënë, na u mësua rruga, tani ne duhet të ecim vetë. Për që besoj se duhet edhe një takim pak më vonë, shumë pak më vonë për të kuptuar se sa mirë kemi ndjekur rrugën. Ty Ilmar të ka shërbyer për të kuptuar rrugën? Po, patjetër, normalisht që ishte ajo që ne shërbim fillim për të mësuar rrugën se ku duhet të ecim, si duhet të ushqehemi, si duhet të stërvitemi. Dhe tani duhet vazhdojmë vetë po me këtë ritëm që kemi ecë gjithë të kohë për 4 muaj. Kam përshtypjen do të gjeni suportin maksimal edhe tek njerëzit që ju rrethojnë, që shtyjnë që ta vazhdoni dhe ta ruani gjithë këtë çfarë ju mësua deri më sot. Unë jam kurioze të di se sot është pikërisht ajo nata më e vështirë. Çfarë planesh keni bërë për sot? Me qira fjalë edhe tek shoqëria dhe tek njerëzit që ju rrethojnë. Do ta respektojmë tavolinën. Patjetër. Por një gjë të mirë është që sado që neve, sepse sigurisht këto kemi edhe tavolinën sot. A, patjetër. Për sheshi këto. Po, për sheshi këto. Por besoj se nga që jemi mësuar edhe me sasinë se sa ham. Besoj se aty do kemi pikën tonë më të fortë, do ngopemi shpejt. Ashtu. Shpejt me panetone apo? Çfarë? Panetone. Jo, nuk. Çfarë ke fjalë? Se ku ke ngopë? Nuk e di çfarë po flet. Çfarë duhet? Jo. Nuk flas kuaj. Edhi me siguri edhe ti keto do ushqesh për vitin e ri, apo mezi po pret ta shkelësh? Jo. Jo më zë për pesë. Qofse do e prishe, e prishe çdo ditë, do ta prish për vitin e ri. Po njerëzit për vitin e ri çfarë nuk bëjnë ore? E shkelin dhe me ushqim. Ama tregoni sinqert ore vizi. Do e prish me alkol. Po mirë, nga ushqime s'ke asnjë në plan, kështu që do pickosh të parë, do provosh. Është, nuk është shkëtë mishja, po. Brumi nuk se haj. Të kam qejf mua. Po pse çik sallatë rusës do hasht apo ketë? Po sallatë rusës, sallatë është. Po çik baklava. A e sallatë? Baklava se kam unë, se kam qejf as kadaifin. Si kam marrë? Zemra po ti sigurisht ndosh me ajër. Nuk kam marrë gjë atje. Po pica pra, pica. A kanë qen pica? Me brum bëhet pica. Po po mos kam marrë mase. E mirë, dakor. Mirë, mirë, edhi po bëjmë, po vjen thjesht shaka, nuk duam fare të vëmë në sikletë apo të të ushqej me zor. Vazhdo të ushqesh këtë për vitërin dhe të pish çfarë të dojë zemra. Për një gjë jeni të sigurt tani, shkoni ku të doni, bëni ç'të doni, Flori nuk do ju dal më me kamera të fshehta të para, as të tavolinë. Ja, i ka shtuar gati. Ka kaj mua ato informate? Jo, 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 tani i shalas më bëni ju mua ndo i kamer të fshetë si ka në dhe punë, se jeni bërë ekspertë të gjiru. Të takojnë, Flore, të takojnë se ti edhe i djekë, ti e në formë gjithë kohën. Po, e vërtet është. Po, neve që u bindëm vete që edhe të qenur ti rumbullak një lojë forme është. Më vjenë, më pikojnë në shpirë, sajë dalin nga palestra në darkë. Unë qoku e pi në një gotë birë në darkë, mas gjithë ditës e lodshme, dhe i shokta të gjithë me qaj. Se unë e të gjithë aty më lidhe në kështu si bletet me njëra tjetërën, dhe pin qaj dhe uj, dhe nuk e besoj do të do më thënë se sa kam ndryshuar të gjithë. Dhe ne kur e morën e procesi, nuk e besoj do që morën vetëm qaj, Flori. Do më thënë në pin qaj, po që morën vetëm të gas. E ne që prej fillimin, dhe Elona ka ndryshuar edhe ngjyrën e flokëve, për veshje. Po, e lash, pikërisht për ndryshimin. Veshje ndërkohë e ke të parën. Ma di ka ndruar stilin. E ke veshur ndryshe. Po e le të biri vet e në kas. Me qëse jemi të kjo pjesë, të pjesa e veshjeve, nuk e di regjia do të ndimoj apo jo, i kemi fotot gati, të konkurentëve tanë, se si kanë qënë dikur
para 4 muajsh me këto veshje dhe se si duken sot. Do ja fillojmë me të parin me Ilmarin. Të shohim se si është dukur Ilmari ditën e parë që ka ardhur në Top Channel. Presim foto nga regjia. Wow. Oh. Ka hyrë në ujë. Wow. E njëjta bluze, por njëri tjetër. Bravo, Ilmar, të lumë. Ku një Ilmar? Një super, super ndryshim, edhe në portret. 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 E ka një. Nga bluze më këthyë në fustan, të një këthyë. Më rinë 3-4 masa më e madhe. Dhe të mbash fitim të një këtë bluze dhe vazhdimisht të marrë është foto të tila dhe t'i bësh të shosh ndryshimin të ndërës të tari që këtë do t'a rrujnë qëtë mund, dhe t'a mbaj si moshtinike. Ma të rrujnë nga të foto që duhet në quartë të frigoriferi. Të shojmë se si duket qofte Lona apo Edi, e lëmë në dorë regjisi të zgjedi. Na e bënë surprizë, që e ndryshimin. Edi. Jore. Edi? Të një me tre që rikëshe nuk të merë një mdojt, me gjatë të thjesht nga bluza dhe lojët sa shumë ike ndryshimin. Bravo, bravo, bravo. Të lumë të Edvi, një super ndryshim të allohet. Duke filluar që nga gusha, që nuk e kemë, je njëri tjetër tashmë. Sigurisht, të jemi të sinqerë, ka shumë punë për të bërë, apo jo, Matina, për parë? Pa tjetër, pa tjetër. Unë nuk kam tënë që në fillim të paktën Edvit dhe Denisit, që do duhet rreth një vit, që të jemi të sinqerë, që ata të bëjë një transformim, për shumë dhe Edvit të shkoj të 80-90 kg, do ishte ideale. Por që duhet punë, pa tjetër. Do më thonë, gjithë kjo sakrificë që ne bëmë, ju tani duhet të bëni dhe njëherë vetë. Vetë ose me ndimën tonë, sigurisht. E me ndonë e i të vitë shkosh dheri në 80-90 kg? Sigurisht. E keme sunimin? Po, është sunimin. Bërë sa më mirë, në gjithë më... Kur shëf një që duke vete më mirë, të më qepë, të jeshtë... A jeshtë motivimin më i madhë i më të... Dhe të bërën dhe më mirë, mund të bërën dhe më mirë. Ka gjithë më ndi qka, kjo është interesantë për njerëzë që gjithë më mund... Mund të bëni më mirë dhe kërkojnë më tepër nga vetja. Dhe është e drejtë që ndryshimi që ti ke patur është me të vërtet i jashtëzakonshëm dhe të impresionon qoftë edhe vetëm me këto foto që ne shohim për të rikujtuar dhe për ta bërë më të qartë dallimin që nga fillimi deri më tani dhe Elona na ka mbetur për ta parë sërish në foto. Ua sa e bukur. Kur të mund që ndryshon edhe buzëqeshja? Shumë. Në fakt, me fustanën që ti ke veshur, Lona, ke bërë zgjedhjen e gabuar, se në fillim ke ardhur tërë komplekse, ke veshur një fustan të gjerë, pa e ditur që do bëje fotografitë tua të para. Megjithatë, edhe kështu duket goxha ndryshim. Po, unë e bëj dhe live performance, ke filluar dëshuar sjellje para pasyrës. Si janë sjellje para pasyrës? Nëse deri diku ne ishim, shikoni, do me thënë, të shëndosh nga një problem, shikoni nga mesi e larë. Nuk i shofën asnjëherë poshtë, tani jemi para pasyrës dhe Vim rrët forma. E provon të imaginoj vetë si model. Po mirë, nuk e keqë, qofë se vazhdo me këtë vullnet që ke, kam përshypin që do t'jarish. Ndërko do të qojmë edhe Arbrin me Aurorën, me qënë se i kemi fotot gati, jore, Arbri është kë? Arbri, po. Shiko dhe se dilja posteriore ndryshon. Ndryshime në një qëndrim. Edhe që të njëtë, pas kalion është të pi. Ndryshimi me vërtet shumë i madh të gjithë konkurentët tanë. Moja kjo më duket pjesa më e bukur. Më duket shumë të gjithë, të qosh ndryshime të tila që ndodhe. Më i qeshu ku ka që një shëndosh. Edhe Aurora. Ua, sa ka ndryshuar. Aurora pas ka bërë alamet linjash. Bravo, Aurora. O, sepse kur i shef për ditë, për ditë ose shpenjë. Në profilu duke më bukur, Aurora. Shiko. Super. Bluza e ri tani e lirsh me fare. Për të thëmë, kur të bëj komplimente e kështu për shumë, në profil duke është bukur, të vinë të jesë është vetë profil. Në fakt, të gjithë duke një shumë bukur, ndryshimi ka qenë radikal të këtë gjithë ju, dhe shpresojmë dhe urojmë në të njëtën kohë që mos ta lini me kaq, të vazhdojnë një trajnimin tua e shu si që keni njësur, me të njëtën vullnete për kushtim, duke mësuar që ose dhe t'i gatuani vetë gjërat, ose duke undjekur sërish të Matina, është dhe në zgjedhjen tuaj të lirë për të bërë atë që ne ju kemi stërvitur për të bërë. Se si do t'a ndiqni, ajo mbetet në dorën tuaj. Dhe ne kam mbetur edhe vazhdimi i rutinës edhe në crossfit ose në format të ndryshme aktivitetesh fizike që ju dëshironi të ndërmerni. Edvi gjithashtu e ka edhe praktikën e tij sportive, do t'a vazhdoj më tej besoj. Se besoj se do të ndjek më rugbyn dhe... Përse se do bëjmë përshim
gjatë nga këtë vite, nga dieta, nga dieta. Po, Edvin më ka të reguar jashtë kamerave që do t'i futet baletit. Baletit, shumë gjë. Cirkut. Cirkut. Sporteve ekstreme. Në fakt, Edvin ka një problem shëndetësor, duhet bëj pa tjetër një ndërhyrje kirurgikale dhe në dorojmë dhe urojmë dhe shpresojmë gjithashtu që dalësh me sukses dhe të kthejër sa më shpejt në grupin tënë që të do kaqë shumë. Pa tjetër. Da filloj një sport ekstrem. Filoj shahun. Maj, filoj lume petën. Mirë, do të ndajemi... Qohim dhe peshen? Po, do të ndajemi këtu me muhabetet e përdiqme dhe të shohim peshen tashmë. Jemi me... Atër, me Edvin. Sot peshon 122.3. Pra nga fillimi ka humbur 27.7. Bravo, 7 kg. Në një periudhë gati 4 mujore. 27.7, lumë. Vazhdoj me Elonën. Elona sot peshon 89.5. Ka pa teto. Arriti objektivin për t'ka për teto. Jemi zama, hajde. Me një total prej 17.5 kg të humbur. Bravo, Elona. Bravo dhe Elona. Kjo Elona që me zorë binde 200 gram në fillim. Në ndërkohë mund të klatë. Dhe i fundit, Ilmari, sot peshon 89.4, me një total të humbur prej 21.6. Bravo, jam edhe Ilmari. Super, të tre konkurentët tanë, peshat të konsiderushme. Ndërkohë në perimeter, që fërë ndërshme shkemi? Në perimeter, atër, Elona, si gjithmonë... Unë ju kam thënë që kishte një masë muskularë dhe më përpara që i është rritur ndjeshëm, po. Dhe në perimetrë ka humbu shumë, tek beli nga 110 që ka që në fillim ka shkuar 87, Edvi nga 126 ka shkuar 119, po thuaj se 27 cm tek pjesa e belit, nërko që Ilmari tek beli nga 127 ka shkuar 95. Shumë, shumë ndryshim. Ilmari ka qënë konkurenti me përqindje më të lartë diamore të këpjesë abdominale. Dhe ja ka dalë qëllimit që të ulli figurisht. Gjithka është përblejet një ditë, Ilmari ka qënë nga ta konkurenti cili është tërvidur jashtë zakonisht shumë, ka qënë shumë i dedikuar, gjithmonë nuk është mjaftuar me një dy programe, e shikoja shpesh që u tërvite edhe vetë, mbasi mbaronte dhe gjithë përqesin tërvitor. Me gjithë atë ushimi kam përshtypjen kam bërë punën e ti, përsa ko nuk ka dalë kur nga këto, bashkë në mundin edhe Denizin. Kërë që lonë të lirë misionin, do të 21 kg, asë në ndër nuk e kisha që ti arrija, po doj që e arrita këtë. Bravo, në bëhet shumë qefi për gjithë ju. Edhe për mua ka qënë një nga herë, sepse sigurisht kam qënë ekspert e dietash, po asë njërë nuk kam rënë kaq shumë dhe kaq mirë me vetën dhe pa u stresuar që ka maruria. Dieta efektiva jo e bën diferencën edhe këshillat e nevojshme dhe supportin mbi të gjitha i të gjitha të që të rethojnë. Ne do të shkëputemi sërish në këtë pjesë, në mbeten edhe konkurentët tjerë të fundit për sot për të takuar dhe për parë ndryshimet e tyre. Këthejme vetëm pas pak.